Kolegji Zgjedhor rrëzon kërkesën e radhës të PD për përsëritje të zgjedhjeve në qarkun e Fierit. Sipas përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike, Marash Logu, kjo sjellje e trupës së gjyqtarëve është e paprecedentë dhe nuk I shërben transparencës për të mësuar çka ndodhur në 25 prill. E dim se kush ka qenë brapa këtyre vendimeve. Ka shumë qytetarë që na pyesin çdo ditë. Kush nuk është I interesuar për të zbardhur të plot masakrën zgjedhore të 25 prillit. Kush është dora zez që mbyll gojen e gjyqtarëve të Kolegjit Zgjedhor, përgjigja është një dhe e vetme. Është Edi Rama. Është Edi Rama, kryeministri I Shqipërisë, që është njeriu më I interesuar në këtë vend për të shuar dhe për të shkatruar çdo hapësirë lirie, çdo hapësirë demokracie. Demokratët thonë se pas Kolegjit Zgjedhor dosjet ankimore do të shkojnë në gjykatën kushtetuese e më pas edhe në atë të Strasburgut. Grupi I juristëve që është pranë Partisë Demokratike do përgatis shumë shpejt strategjinë ligjore që ne do ndjekim në gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e Strasburgut për transparencë të plotë mbi procesin zgjedhor të 25 prillit. Më herët Kolegji Zgjedhor ka rrëzuar paditë e opozitës për Gjirokastrën, Vlorën, Beratin, Tiranën, Durrësin, Korçën e Shkodrën. Ndërsa mbetet për të shqyrtuar kërkesa ankimore për zgjedhjet në Elbasan. Pak ditë më parë, kolegji ka rrëzuar një tjetër kërkesë të PD-s për përjashtimin e 7 gjyqtarëve. Sipas këtij institucioni, pretendimet e demokratëve se 7 anëtarët e tij nuk garantojnë paanshmërinë në gjykim të ankesave për pavlefshmërinë e zgjedhjeve janë të pabazuara.